ka arru përfundimisht momenti që të ndahemi nga modelet e opozitarizmit të viteve 97, i cili lufton të kundështon të e kafshon të gjithshka, por të ndërtimit i një opozitarizmi të ri, që lidhet me vitin 2014, të një vëndi i cili ecën dhe të integrimit e Europian, dhe nuk mund të sillet në mënyrën më të keqet mundshme si realitetet më të papërgjeshme të Afrikës Zez apo realitetet tjera në Azin e Largët, të cilat nuk kanë lidhje me realitetin shqiptar. Opozita për fat keq në stilin e shërbimeve famkeqe që ky vend ka pasur dhe fatin e keq të përballet, demonstroi një SMS të ministrit Tahiri, i cila në vlerësimin tim, në atë që u lexua u bë publike, ishte shprehje e qartë një përgjegjshmërie maksimale të ministrit, i cili me një gjuhë shumë të drejtë për drejtë shkumte strukturat varëse të tij, duke zhvilluar këtë me përgjegjshmëri politike të plotë, për të pasur rezultate gjithmonë më të mira në raport me një situatë rendi që paraqitet problematike, e për t'i arritur këto rezultate në kohë dhe me shpejtësinë e dur, në të mirë në radhë parë dhe mbi të gjitha të sigurisë të qytetarëve. Gjithçka tjetër për mua ka vlerë dhe duhet ndjekur me instrumentat e dur, por thelbi politike e saj që ne pam, ishin dy momente. Një përgjegjshmëri maksimale dhe shqetësim pa doreza i ministrit në njërë anë, i cili duhet përshëndetur dhe duhet mbështetur, dhe një stil, do të thosha, shumë i urryer për shqiptarët, ai stili i politikës që bëhet nga Vërima Çelësit.